Likur peshke. Jo, bre, valla këta e slimaka si shkojnë fotografohen gjykësit, e na qesin, na qesin që si. A me qasi janë, a? A bo Turkis janë. Çka po thu, mentor? Jo, ata të parë tuk janë konë original. Turkis janë konë ma të mira se këta, po ma të rona. Ma të rona, Me shërafa, po. Këta janë ma të letë, po bastin nuk e kanë fort. Nuk e kanë fort mirë. Të mirë, jo. Po se këta nuk bën më nxe. Nuk bën më nxe. Ata që nxehen, ata po, e bojnë basën. Atë lëkurës, këta të Kosovës janë për bas ma të mirë. Për defa si fole, tash, po ju bim ty në defa, se s'ka ma të mirë. Po. është një fjalë, kur s'ka ma të mirë, edhe kjo është i mirë. Edhe kjo bën. Se një kohë e kom pas ustahin e defave të Rahovecit, një plak rametli, ai na i merri këtë defat shumë, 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 shumë mirë. Defi ti cigare, si thojmë na, veç për prek të nglima. Ai edhe ndron ma mirë, edhe të nglimin e ka ma të mirë, edhe është ma i letë me ra. Ma muzikal, ma i letë. Po, edhe ma i letë është me ra, po tash ka si defa, po jo pas tafatit. Me ta me shku dasëm, është Dështon, a? Mundesh me dështu, s'mush me jedel kryt. Edhe këta.